Shpërthime, jetë të humbura, familje që braktisin shtëpitë e tyre pa ditur nëse do të kthehen përsëri. Këto janë pamjet e ditëve të fundit nga Ukraina. Lufta që po zhvillohet në këtë vend ka prekur në forma të ndryshme çdo shtet, ndërsa nuk përjashtohet nga njohësit e politikës ndërkombëtare edhe një konflikt i mundshëm në Ballkanin Perëndimor. Edhe si pasojë e afinitetit të njohur Rusi-Serbi. Ndërkaq, sipas politologut Altin Gjeta, ky aktualitet politik duket se ka lënë në hije problemet e vërteta të Shqipërisë, pasi vëmendja është përqendruar në Ukrainë. Zhvillimet ndërkombëtare, të cilat prekin në një farë mënyrë edhe rajonin tonë edhe Shqipërinë, për shkak se ne jemi anëtarë NATO-s, ne jemi një proces integrimi me Bashkimin Evropian. Kemi marrë dhe një rol të ri, sigurisht është një rol modest, por gjithsesi ne jemi në tavolinën e Këshillit të Sigurimit për një kohë të përkohshme. Dhe kjo bën që të lihen më njanë problemet e brendshme në Shqipëri. Korrupsioni, keqëqërisja, autoritarizmi në rritje. Dhe në plan të parë të dalin interesat fuqive të mëdha për ta maksimalizuar izolimin e Rusisë, sigurisht edhe nëpërmjet Shqipërisë, sepse Shqipëria në këtë rast do të vendosë në dispozicion të perëndimit infrastrukturën e saj të sigurisë, territorin e saj, për të krijuar një ledh, një mur mbrojtës ndaj dikimit rusë. Dhe në mënyrë të padiskutueshme, interlokutori parë i faktorit perëndimor është kryeministri. Është e padiskutueshme që kjo do të çonte një lloj kalcifikimi të pushtetit të tij, sepse bota perëndimore do të ishte e prirur të mos shikonte problemet reale me të cilat përballet Shqipëria, sepse çështjet që janë në tavolinë janë më emergjente, janë më akute për sigurinë e aleancës perëndimore, por edhe për sigurinë e qytetarëve të saj, edhe për të ardhmen e qytetërimit në Europë edhe më gjerë.